Majoranca refuzon çdo propozim të opozitës që kërkon shtimin e numrit të bashkive në të gjithë vendin. Këtë e demonstroi këtë të hënë në komisionin e posaçëm parlamentar, por edhe përmes kryetarit të grupit parlamentar Taulan Balla, i cili tha prej razi se nuk do të ketë ndryshime të hartës territoriale në Shqipëri. Ne në sot në Kuvendin e Shqipërisë, grupi parlamentar i Partisë Socialiste nuk do të mbështesë një ndryshim të ndarjes administrative territoriale. Shqipëria më 14 maj do të votojë në 61 bashki. Pak minuta pas kësaj deklarate, njëti qëndrimu artikulua edhe nga bashkëkryetari socialist i komisionit Damian Gjiknuri, i cili ndërpreu diskutime dhe deklaroi përfundimin e misionit të komisionit për reformën territoriale. Unë ta rrëzoj propozimin, sepse ne në funfujmë bashkëkryetarin, ne do t'i dëgjojmë sot, por data do të caktohet mes ne të dy edhe në konsultim basi ekspertët fillojnë punën, që i mos bëjmë debat, gjemë prezentimin dhe mbyllim letrin këtu. Teksa i akuzuan, socialistë për qëndrim arrogant që përmbajnë ndaj kësaj reforme, opozita në komision u shfaqe pa koordinuar në qëndrimin e saj. Engelejda Libeaj dhe Petrit Vasili do të shkëmbenin kritika ndaj njëri tjetrit. Ore, sugjerimi im, është që të dëgjojmë punën e ekspertëve të cilët kanë punuar. Engelejda, arsyen punë. Ne kemi shumë respekt për punën e ekspertit, pa diskutim që po. E do të diskutojmë gjere gjatë, por nuk mund të bëjmë skenën që ne gjemë prezentim dhe ne nuk japim vendim, sepse unë një gjithë që vjenë është... Për shkak të mosmarrveshjeve nga të dy palët, mbledhja tjetër për Komisionin e Reformës Territoriale akoma nuk është caktuar, ndërsa pritet që sot gjatë seancës plenare të hidhet votimi për ndarjen e bashkive.